Në Zoti të shpërbleftë, që ma pështove jetën. Kom ditë që është ka na përcjellë dikush. Po nuk e disha kanë. Faleminderit. Faleminderit shumë që ma pështove jetën. Ça me bo tash? Raif, shko merre çikën, nxirre prej ore, arsyetor, ça dush të t'ju çoj në meker. Hajde ma shpejt. Po. Alo Melis Ça bone a je mirë, qysh u ka ecë puna? Pse ça, ça ka ndodhë? Çfarë sherri? A di çka bën? E veç që ja kallzon derën ka është edhe e qet jashtë. Po po, se nuk është hera e parë që ju ka i bënë këto sane. E ndoshta është ka vjedhë në fabrikë. Po po, dhe të mirë në fiks, mirë super janë. M'u dashtën me ja kry një farë punë këtij Afrimit, shokut tem, ish bërë që edhe po du me ja bo një nder, se më ka prit prej që morë në Kosovë, me këtë mija. Ku Melis, në qoftë se në qëtu muhabete, lirisht pe nalëm bisedën. Qashtu. Hajde këqyre punën edhe mos ma le turkun prej nesrit hiç në punë. Absolut. Hajde. Dhurata. Hajde, Afrim, Afrim. Alo, Afrim, a je mirë, a je lodhë? Qe mirë, a mos po të pengoj naj sen? Jo, jo, vetëm ça A kishe mujt me ma çu numrin e Erollit? Jo, jo, nuk ka kurgjo, Afrim, veç m'u desh diçka urgjent. Që mund është jama. Hajde, okej, okay, faleminderit. Hajde. Qa jam rëmo? Alo, Erol? Uh, jam Besarti. A kishe mujt me u taku si shpejt, kam urgjent diçka. Tash. Jam në banesë për pak po dal. Okej, faleminderit shumë. Çka ko kaq urgjent? Po du me ia bo një të mirë Afrimit, ama mos me ditë ai. Çka është? Qëto janë 10.000 euro që t'i ka borxh Afrimi. Ku po din që Afrimi m'i ka mu 10.000 euro borxh? Ka kallzu? Çka të ka kallzu? Që t'i ka borxh 10.000 euro dhe ajo tu t'i kthy ka pak a pak. Deshta me ia bo qit mirë. Hm. Me 10.000 euro me bo mirë, njeri bën me 100 euro, 200 euro mirë, jo me 10.000. Edhe ku i more këto pare ti? Paret e mia janë, kursime. Kursime. 10.000 euro i kursen ti. Ti a me mu e gjithë me lujtë. Hmm? Jo, s'jam tu lujtë kurgjo, veç Po du me ia bo qit nder Afrimit, që më ka prit në Kosovë, ka këshillu. Njeri familjar edhe m'u dok e drejtë me ia shtri dorën me nimu. Besart, a din çfarë pune bëj unë? A din qysh marrin njerëzit borxh te unë? Ka kallzu diçka Afrimi, po jo bash. Pak di. Besart, Mos i shti hundët aty ku nuk takon. Merri këto pare, shtini në xhep, edhe mos e zgat më shumë. Çka ka të keqe Eroll nëse po du me i nimu njerit? Edhe m'u kry kjo farë pune. Qa më vesh? Qa më në shkalu? Qa qa ka? Më ka zotën djem që e kanë po Erollin si ka po sa ke me Besartin. Hec, hec graj. Se nuk u dasht ti me lonë punën me ardhë në te në aksham na me njek Erollin në bashëja. Se Ti rri gati, nga mu është e patëm, rri gati, si i takojna në udhë, e krymë prej herë e kryna me ta. U dasht me kry te shkolla i besh. Te shkolla u dasht me kry. U te shkolla unë e pata me kry me, me plakin. Pata me kry. Edhe deshta me ja ngje që aty në në pa deshta me ja ngje plakit. U vesh ku ka dol Erolli, edhe më ka qitë Aldijen për mropa. Unë ke mirë që aty, që me t'ja ngje plakit janë në pa në bark. Oj besh që aty u dasht me dek, po mos me lon këtë punë me zhagit. Po mos më bo si dhmija se ti e dhe që si e që shu. Po që më që shto e borë, pa, pa ta dhmijën e vogël e pat me veti. Graj. Si ti e din që në kësi se s'kom rahmet hiq. Graj bre ma shpejt, graj ma shpejt. Si zatetëm ata dy, ja kryje ti, ja pe kryjone, dy sene jënë. Veç, graj, e nal makinën ku, që aty ku janë. Hajna larg. Mu më lajmërutën si për që konë poshtë jenë zatet. Që këshyri këta? Këshyri këta? Shko, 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 shko kthe, kthe, shko kthe kerrin, shko kthe kerrin edhe njëherë. Kthe, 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 kthe. Kthe qëtu ma shpejt. Kthe ose po na ik. Ka nevojë. Besart, nuk funksionon kështu. Shtini paret mrena se po na sheh kush. Eroll. Eroll! Besart, Besart, Besart. Ftohtë, ja. Se vesh në krah, vesh në krah, pa, çu, çu. Çu. Vesh në krah.